Jam e bukur shumë dhe jam e sjellshme dhe çdo herë mendon se unë e tradhtoj, por mua as mendja nuk më shkon. Jam nan, kam fëmijë, si mund unë ta bëj një gjë të tillë? Përshëndetje, edhe unë desha të ndaj historinë time me ju, por ju lutem anonim. Shkruaj nga profili i një shoqes. Unë kam një problem dhe vërtet nuk kam ide se çfarë të bëj, kisha dashur që mendimin e juaj të vendosi se çfarë të bëj. Mua burri po më bën femër të rrugëve. Jam një grua e martuar, kam fëmijë dhe jetoj në Perëndim. Burri im ndodh që 2 ose 3 muaj mbyllet në dhomë, nuk vjen të flej me mua. Jam e bukur shumë dhe jam e sjellshme dhe çdo herë mendon se unë e tradhtoj, por mua as mendja nuk më shkon. Jam nan, kam fëmijë, si mund unë ta bëj një gjë të tillë? Por ajo është vetëm në kokën e ti, unë i them nëse të tradhtoj tregom pra, ti më ke pare ke ndëgjuar diçka. Më thot jo, por vetëm ashtu mendoj. Nuk flen me mua, nuk kemi asgjë intime bashkë ka 4 muaj. Unë vërtet jam lodh me këtë situatë, jam e re. Nëse ai nuk mendon për mua, atëherë mua më duhet ta gjej dikën tjetër, por një anë më vjen keq. Jam një grua e ndershme, por po dua të them të gjithëve burrave mos i merrni gratë në qafë. Nëse doni dikën tjetër ndanu, mos ja shkatroni jetën askujt, sepse sikur ju që keni nevojat e juaja edhe gratë i kanë. Nuk jemi ne nga balta. Po një anë ta mbaj gruan e në anën tjetër të knaqem vetë, kjo nuk shkon. Pikë se pari burri im nuk më meriton, e unë pse të jem shërbtore e ti kur ai nuk din të më respektoj si grua. Më thot, të dua, pa ty nuk mund të jetoj. Çfarë dashurie është kjo, më thuani ju lutem. Disa ditë përpara i thash, unë po dua të ndahem sa nuk jam bahor, dhe nuk po dua sa jam me ty dua të ndahem, si që është adeti, mandej e vazhdoj jetën time. Kjo për mua është e drej. Më tha, unë nuk dua, nuk kam askënd, vetëm nuk e di se çfarë po ndodh me mua. Filloj të qaj, më tha, nëse ti shkon unë do e marrë në qatë vetën, nuk jetoj dot pa ty. Por prap vazhdon atë të vetën. Jam lodh e nuk po mundem më. Ju lutem keni ndonjë këshill për mua, sepse unë nuk po mundem kështu me jetu, kam nevoj për dikën me pas afer, me nda të miren e të keqen bashk. Shumë faleminderit për juve që e ledzoni dhe mundoheni me më ndihmu.